Do të ftojmë tani një tjetër konkurente që vjen nga Kosova. Është 12 vjeç dhe ajo konkuron në piano. Nga krimtaria e Simon Gjonit ka zgjedhur Lulet e Pranverës. Në piano Eda Vllaco. Eda Vllaco është 12 vjeç dhe prej 6 vitesh studion muzikë në Shkollën e Muzikës Lorenz Antoni. Studimi në instrumenti merr një kohë të mirë të ditës, por i pëlqen të luaj basketbol apo edhe të shkruaj vjersha. Në fakt, më pëlqeu personalisht zgjedhja që kishe bërë, një lirik pranverore e Simon Gjonit, dirigent, kompozitor i këngës tonë më të dashur, Lule Bor. Dhe tani, Eda, do dëgjojmë komentet e jurist duke filluar nga profesor Genci. Të falenderoj, Eda, gjithashtu i bashkoj minvës që ti ke zgjedhur Simon Gjonin. Ti je vogël, po loja jote është shumë e pjekur. Ti ke shumë talent dhe do unë të admiroj për këtë lojë. Falenderoj shumë. Falenderoj shumë. Në fakt, doja thoja dhe diçka tjetër gjatë provave, pash Edën me mamin e vetë, e cila kujdeset, por nuk është vetë mami, është edhe mësusja jote, po? Mësusja jote ka nërë të dyja nga Prizreni. Mirjam. Eda Urime, sa fillove të luaje, kurën qedhë gjithë trupi. Dhe mbylla sytë dhe imaginova pranverën. Falenderit.
Ambeta. Ka një mbulsi të veçantë, nuk e di pse, mbas edhe nga që është e vogël, edhe pjesa që dhe bashkohem me atë që the edhe me atë që tha edhe profesor Genci që ka zgjedhur një autor shqiptar, është e rëndësishme edhe për të rinjt që të njohin autorët shqiptar, sepse ekzistojnë, kanë pjesë të bukura, është një pjesë, ishte një pjesë mallëngjyese. Të paktën mua më dha këtë nostalgjike, po. Faleminderit. Dhe gjë po mund të ishte dhe balerin. Po e ka këtë tutun. Fizikisht dhe balerin, edhe zhveshur si balerin, apo jo? Po, me një, me tule. Shumë bukur, Eda, do thonje diçka për para se ta lesh skenën? Ju falenderoj edhe shumë juve për komplimentet e juaja të bukura. Ju falenderoj shumë. Faleminderit, Eda, mund të shkosh?